Votimi në kuvend është afër vetëm 2 ditë. Megjithatë, qendrimi i qeverisë së Kosovës e kundërshton tërheqjen e kursimeve nga fondi pensional vazhdon të jetë i njëjtë. Këtë pohoi edhe një herë numri 2 i qeverisë Besnik Bislimi në një tryezë që organizua këtë martë. Në mesatare diku 120 euro. Tash për një fenomen i cili është identifikuar si problem shumë i madh, si ka mundësi që zgjidhja të gjendet në një instrument i cili siguron një tërheqje për 120 euro, dhe ky projekt mbështeten nga një grupacion politik. Qëndrim ketë të kundërt me këtë të Bislimit ka nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila dhe ka iniciuar këtë projekt legj. A ka nevoj Kosova për reformë pensionale? Po, ka nevoj. Dhe ideja është, mësojmë qytetarën këtë krizë, të përballojnë me disa prej kursimeve të tyre, edhe të kalojmë në reformën pensionale. Tryeza organizua nga Instituti GAP në të cilën më tha që nevojitën 8 vite rikuperim nëse lejohet tërheqja trusit. Se sot një subjekti politik, ju falënderit.